Vida udhëzuese, se si të aplikoni për subvencionim të pajisjeve eficiente për ngrohje për ndërmarjet mikro, të vogla dhe të mesme, faza e parë. Ju lutem keni parasysh që hapat dhe kriteret për aplikim në e-Kosova burojnë nga thirrja e shpallur në webfaqen e Ministrisë së Ekonomisë. Andaj udhëzoheni që ta lexoni thirrjen paraprakisht para se të aplikoni për sqarime të mëtutjeshme për të dyja fazat e aplikimit. Për të realizuar aplikimin për fazën e parë të thirrjes, ndiqni hapat si më poshtë. Klikoni te vegza shërbime. Klikoni te kategoria me emërtimin grante dhe subvencione. Klikoni te shërbimi me emërtimin thirrje publike për mbështetjen e ndërmarjeve mikro, të vogla dhe të mesme në investimin në pajisje eficiente për ngrohje, faza 1. Fillimisht do t'ju kërkohet të vendosni emrin e biznesit si dhe shifrën e konsumatorit të energjisë elektrike sipas faturës së KESKO-s. Ju lutem të shënoni shifrën e konsumatorit të njësisë ku do të instalohet pajisja. Pasi të hapet formulari për aplikim, në pjesën e parë do të shfaqen automatikisht të dhënat e biznesit të cilat janë të lidhura me ARBK-n si emri biznesit, NUI, numri unik i biznesit, përfaqësuesi zyrtar, data e regjistrimit, numri të punësuarve, statusi, adresa, numri i telefonit, email adresa, ndërsa nga vetë aplikuesi duhet plotësuar të dhënat si kategorizimi, selektoni se në cilën kategori hyni, ndërmarje mikro e vogël apo e mesme, sektori, industria, veprimtaria kryesore, përqindja e aksioneve në pronësi të grave, përqindja e aksioneve të pronarëve tjerë. Në rast se biznesi është në pronësi apo në bashkëpronësi të grave nga 51% e tutje, atëherë për pajisjet pumpë termike me kapacitet deri në 35 kW, kondicioner klim eficiente, pumpë termike air-air të tipit inverter me eficiencë të lartë, kaldaja me biomas dhe stufa individuale me biomas, vlera e subvencionit është 5% më e lartë. Në pjesën e dytë të formularit do të kërkohet të zgjedhni masën për të cilën dëshironi të aplikoni. Pas zgjedhjes së masës do të shfaqet njoftimi i cili ju tregon se a i keni përmbushur kriteret e energjisë elektrike. Duhet të keni parasysh se për pajisjet pompë termike dhe kondicioner klim, kriteri energjisë elektrike është që konsumi mesatar i energjisë elektrike për 3 muaj, dhjetor 2022, janar dhe shkurt 2023, duhet të jetë së paku 1000 kW për orë, si dhe fatura energjisë elektrike gjatë dimrit, konsumi mesatar për muajt dhjetor 2022, janar dhe shkurt 2023, duhet të jetë së paku 25% më e madhe se sa njëri nga muajt maj ose shtator 2023. Ndërsa për pajisjet, kaldaja me biomasë dhe stufa individuale me biomasë, kërkohet që konsumi mesatar i energjisë elektrike për 3 muaj, dhjetor 2022, janar dhe shkurt 2023, të jetë së paku 150 kW për orë. Nëse plotësoni kriterin e konsumit të energjisë elektrike, atëherë ju shfaqen automatikisht kriteret për pajisjen e zgjedhur, të cilat janë të njëjta me thirrjen zyrtare në webfaqen e ministrisë. Në pjesën e tretë të formularit do të kërkohen të plotësohen të dhënat për konsum aktual të energjisë për gjatë vitit 2023, varësisht nga lloji i konsumit. Për shembull, nëse ngroheni me energji elektrike, ju kërkohet të vendosni konsumin për vitin 2023 të shprehur në kilovat për orë dhe shumën në euro të shpenzuar për këtë konsum. Në pjesën e katërt do të shfaqen të dhënat për ndërtesën ku operon biznesi si viti i ndërtimit, ndërtesa është e termoizoluar, duhet të zgjidhni. Sipërfaqja totale në metër katror, sipërfaqja e ngrohur metër katror, sipërfaqja që planifikohet të ngrohet, statusi i pronësisë së ndërtesës, zgjedh pronë biznesit me qera, pajisja që do të zëvendësohet, zgjedh opcionin, kapaciteti në kilovat. Në pjesën e fundit është deklarata e aplikuesit e cila duhet të konfirmohet dhe krejt në fund klikoni te butoni me emërtimin aprovoj, apliko. Nëse aplikimi juaj është i suksesshëm, ju do të njoftoheni më një herë që jeni kualifikuar për këtë fazë në email adresën tuaj dhe do të pranoni një lajmërim nga e-Kosova dhe mund të vazhdoni me blerjen e pajisjes që keni përzgjedhur konform kritereve teknike të specifikuara në thirrje. Linkun për aplikim në fazën e dytë do ta pranoni në email adresën me të cilën e keni hapur llogarinë tuaj në e-Kosova. Për të realizuar aplikimin për fazën e dytë të thirrjes, ndiqni hapat si më poshtë. Hyni në linkun e e-Kosova. Klikoni te vegza shërbime. Klikoni te kategoria me emërtimin grante dhe subvencione. Klikoni te shërbimi me emërtimin thirrje publike për mbështetjen e ndërmarjeve mikro të vogla dhe të mesme në investimin në pajisje eficiente për ngrohje faza 2. Zgjedhni biznesin tuaj në kutin Zgjedh biznesin dhe procedoni me vazhdo. Pastaj në këtë faqe shkruani numrin e gjirollogarisë bankare. Të keni parasysh, sipas njoftimit të shënuar që gjirollogaria duhet të jetë në emër të aplikuesit.
Tani duhet të shkarkoni shtojcen formulari aplikimit i cili duhet plotësuar bashkë me kompaninë instaluese duke ndjekur hapat e mëposhtëm. Pas ngarkimit të shtojcës lartë, ju duhet të shkarkoni tani marrëveshjen për subvencion dhe ta nënshkruani dhe ngarkoni. Dhe për fund, duhet vetëm të ngarkoni dokumentet e kërkuara varësisht nga pajisja për të cilën keni aplikuar në këtë thirrje dhe të shtypni apliko. Me veprimin e fundit, përfundon aplikimi juaj për fazën e dytë dhe të fundit dhe tani në ekran ju shfaqet njoftimi se aplikimi juaj është realizuar me sukses dhe se do të procedohet për vlerësim te Komisioni Përkatës i Ministrisë, i cili do të shqyrtojë aplikimin nëse të gjitha plotësimet dhe dëshmitë në këtë aplikim janë konform thirrjes së Ministrisë për këtë mas. Për rezultatet do të njoftoheni sipas afateve zyrtare. Këtë njoftim do ta pranoni dhe në email. Faleminderit.